Problemi është shumë i madh, pasi ne kemi ngelur të izolum, ka pohuaj se 2 ditë që ura nuk ekziston më. Ne kena njerëz të shmuar në shtëpi, kena njerëz të vjetër dhe nuk kena absolutisht asnjë mënyrë që ngat kalojmë ose lëk të kohë, qoftë se kena njerëz të vdekur, çfarë do të bëjmë ne, ngatë të jamojmë. Ne në këtë urë që po e shohim sot, që është e prishur para 2 ditësh, është bllokuar disa herë. Kjo vjen nga arsye se kjo kurrë nuk është nësht në nivelin e duhur. Prandaj ne kërkojmë nga shteti që kjo urë të rindërtohet edhe një herë për gjithmonë, për ndryshe ne jeni të bllokuar 10 familje këna me shkollë, me mësime, me ushqime, me se nuk kemi të ka kalujmë se rruga kryesore e disa fshatrave. Të dajat për festuar vitin e ri, kemi ardhur për të parë dhe gjyshrit. Edhe tani është prishur, tani nuk mund të shkojmë dot në shkollë. Ura na ka bërë shumë dëmtime. Keni ardhur nga Tirana? Po, unë kam ardhur nga Tirana për të festuar vitin e ri tek daja dhe kam mbetur pa shkuar në shkollë sepse është prishur ura.